Festa e Detit 2015 ka gjallëruar atmosferën artistike dhe kulturore të qytetit bregdetar, duke i dhënë gjithashtu edhe bukurin e aromës së detit me një shëtitje me anije në gjirin e Durrësit, të kthyer tashmë në një tradit. Ky aktivitet organizohet çdo vit nga shoqata Durrësi me mbështetjen e bashkisë së këtij qyteti. Aktiviteti nisi në orën 18 të së martës, me një shëtitje me anije në radën e Durrësit. Më pas, tingujt e bandës muzikore të qytetit shoqëruan edhe fotoekspozitën e programuar me këtë rast. Aktiviteti artistik u mbyll në orët e vona të mbrëmjes me një koncert të madh festiv në sheshin Liria, me pjesëmarrjen e këngëtarëve të spikatur shqiptar nga trevat në Mal të Zi, Kosovë dhe Maqedoni. Gjithashtu në këtë mbrëmje korrën duartrokitë të shumta edhe humoristët e njohur të Durrësit dhe të Vlorës. Në këtë aktivitet u dhan edhe tituj dhe vlerësime për figurat të qytetit, të cilët kanë dhënë kontribute nga më të ndryshmet për Durrësin.